Atyne brezave ju intereson për jetë. Partia Demokratike, së bashku me Lidhjen Demokratike të Kosovës edhe me Aleancën e Nismën, katrat këto parti e kishin humbur trendin, kishin dalë jashtë autostradës qytetarëve të Republikës. Këta kishin harru që brezat të cilët kanë lind 96, 97, 98, 99, 2000, 2001, nuk ju intereson fare për luftë. Atyne brezave ju intereson për jetë. Partia Demokratike mendoj që duke fol për patriotizëm, populli nuk ka patriotizëm. Me atë sloganin "Liria ka emër". Kërkuj s'i ka interesua ka liria emër, a s'ka emër, pos a kam punë, a kam me hangër me pi, a kam sigurime shëndetësore. Këto janë shqetësimet jetike të qytetarit të Republikës Kosovës. Se a kemi, a s'kemi emër, se çfarë emri ka liria, a është në muze, edhe nuk i intereson qytetarit kjo punë. Kështu që për këtë arsye patën humbje drastike.